Kërkesa e deputetes së Partisë Socialiste, Lulita Bozdo, për krijimin e një urdhri profesional të inxhinierëve, ka sjellë kundërshtitë e para. Krijimi një strukture të re sipas profesionistëve është i panevojshëm dhe i rrezikshëm, pasi kërkon të vendos në pikpyetje licencat aktuale. Logistika, transferimi dhe përshtatja e licencave ekzistuese sipas kategorive në regjistrin e urdhrit. 57.600 euro. Është qëllimi pastër që ata duan të kapin sektorin e licencave. Është shkruar në relacion, është shkruar në çdo nen të këtij ligji që licencat ekzistuese do të dalin nga qarkullimi një vit pas aprovimit të këtij ligji. Pse është e nevojshme ti heqësh të drejtën e ushtrimit të profesionit ose t'ia transferosh të drejtën e ushtrimit të profesionit ministrisë dhe ta kalosh në duart e UPI-t? Ta konsiderojmë këtë ligj si një ligj antikombëtar. Kjo do thot që të shkatërrosh gjithçka që inxhinieria ka, ti marrin në dorë një grup. Inxhinieria Mena shton dhe rëndesën që do të krijojë në buxhetin e shtetit. Parashikimi i planit të biznesit për aktivizimin e UPI-t që është paraqitur në relacionin shpjegues për të cilin kërkohet nga buxheti i shtetit vitin e parë një shumë për 1.103.320 eurosh. Kjo është si të ngresh një ministri të re nga fillimi. Dhe këtë ministrinë e re, të organizuar sipas këtyre antarëve të grupit nismëtar, do ta krijosh me një buxhet që ti do të rrihësh nga shteti. Rreth 400 inxhinierë nga Tirana dhe nga rrethet kanë firmosur një peticion ku shprehin kundërshtimin për miratimin e këtij projekt ligji.